një atjeta të gjithve. Unë kam bindjen, bindja shumë gjanëm, pa unë kam mendimin që kjo drejtësia e re është me vjetër se drejtësia e vjetër. Dhe kjo, mendoj unë, është një sukses i madh i qeverisë shqiptare, e udhëhequr nga Yuri Kim, e cila pasi mbaroi tani gjithë këtë turizmin veror, besoj që do marri malet, janë shumë të bukura malet shqiptare. Zonja ambasadore, uroj shëndet, suksese, e katranose këtë punë si që deshe ti. Nga një popull shumë pro-Amerike, tani avash-avash po bëhemi anti-Amerikanë. Hajde shëndetet mira.